Kurisha në Shqipëri, e para në vlerësim ishte domethënë se shfrytëzimi maksimum si punë, si trajner. Edhe kisha kohë domethënë që fillova punë në dy palestra njëkohësisht, para dite dhe pas dite. Pastaj kisha stërvitjen time personale që u merra domethënë edhe më shumë jam tip që stërvitem në natyrë, nuk është të tërheq palestra më shumë. Por kisha variante ku më është ofruar edhe hajde punote ne, ke $100 rrogë mujore e gjitha. Dhe këto janë fakte që më mirë thush po rri pa punë se sa po filloj këtu, pra në këtë shfrytëzim. Ky është fakti që fillova të aplikoj, do më thëmë paka shumë, në shumë shtete, njëkohësisht edhe në Dubai. Mos kisha ardhur këtu me datë 2 janar 2014-ën, do kisha shkuar në Spanjë aty ku punova 2 vite më parë. Edhe thash ta provoj Dubain kur kontrata doli e punës e gjitha, thash ta provoj Dubain. Erdha me kontratë fikse, punova një vit, pastaj u shkëputa me klientët e mi personal që i kam që nga 2015 deri sot po të njëjtë klient pak a shumë. Që i serviz, vlerësojnë punën edhe vlerësojnë mbi të gjitha shëndetin e vet.